Gjatë periudhës së dimrit, zona historike e Lezhës përpret numër të konsiderueshëm vizitorësh, vendas, shqiptarë të Kosovës dhe turistë të huaj, ku shumë prej tyre duan të njihen me historinë e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Organizimet gjatë muajit janar kanë bërë të regjistrohen më shumë se 600 vizitorë, ku nuk kanë munguar edhe nxënësit për aktivitete tematike. Fluksi më i madh pritet të nisë nga muaji prill për të zgjatur deri në fund të shtatorit, që përkon me kohën më të ngarkuar turistike. Ky vend ka qenë objekt kulti që është përdorur si kishë dhe xhami në periudha të ndryshme, teksa tani përbën njërin prej monumenteve më të rëndësishëm në historinë e Shqipërisë. Në vitet e kaluara rekordin e turistëve të huaj e mbanin ata nga Hungaria, Polonia dhe Izraeli. 2023 u mbyll me 19.000 vizitorë, ndërsa në shtator-tetor u arritën shifrat më të larta historike që nga koha kur u ngrit memoriali Gjergj Kastrioti Skënderbeut, ku dominuan turistët italian. Krahas vizitës në memorial interes ka edhe për Kalanë Lezhës, një monument kulture që ruan vlera të hershme historike, simbioze ndërtimeve ilire, romake dhe bizantine,